Gjermania po përjeton ditë tepër të vështira në pandeminë koronavirus. Në 24 orët e fundit, ky shtet raportoi bilancin më negativ të regjistruar ndonjëherë, me rreth 30.000 raste të reja dhe afro 600 humbje të jetëve njerëzore. Izolimi i butë që përfshin mbylljen e bareve, restoranteve, ekspozitave dhe sallave të argëtimit, i implementuar në nivele të ndryshme në rajonet të Gjermanisë, mund të ketë ndikuar kurbën, por nuk ka arritur të ulë shifrat. Ekspertët thonë se qytetarët nuk po bëjnë mjaftueshëm për të minimizuar kontaktet shoqërore. Përballë kësaj situate shqetësuese, ministri i gjermani i brendshëm Horst Seehofer kërkoi që të hyjë menjëherë në fuqi një izolim i ri më i ashpër, duke thënë se nuk ka ndërmend të presë që të kalojnë Krishtlindjet për të vepruar. Vetëm kështu mund të marrim kontrollin e situatës, u shpreh ai. Nga ana tjetër, Franca po pas një rritje të lehtë të shifrave në pandeminë koronavirus. Duke marrë shkas nga kjo, autoritetet vendosën që muzet, kinemat dhe teatrët të qëndrojnë mbyllur edhe për 3 javë të tjera, ndërsa pritet që të vendoset edhe një shtetërrethim nga ora 20 deri në 6 të mëngjesit. Në Itali, situata epidemiologjike është pak më komplekse. Zyrtarët shëndetësor raportojnë një ulje të ndjeshme të rasteve ditore me COVID-19 në javët e fundit, por shqetësues mbetet niveli i lartë i vdekshmërisë. Qeveria u bëri apel të rinjve që të veprojnë me përgjegjshmëri, veçanërisht për festën e Krishtlindjeve. Ndërkohë, Greqia po zbut masat, duke ulur ditët e karantinës dhe synon që të hap kishat si pjesë e rregullave për festën e Krishtlindjeve.